Paralajmërohen masa kundër mjekëve që bëjnë propagandë kundër vaksinimit. Oda e mjekëve u bën thirrje qytetarëve që të denoncojnë mjekët që nuk bazohen në shkencë. Pas vendosjes së masave të reja, qeveria e Maqedonisë së Veriut njoftoi se janë duke shqyrtuar mundësinë për të përgatitur një pakë të re të ndihmave financiare. Të dhëna qeveritare tregojnë se 9907 hektarë janë prekur nga zjarret që shpërthyen vetëm këtë muaj. Enti statistikave njoftoi se janë të gatshëm për regjistrimin e popullsisë, që është edhe operacioni më i madh statistikor në vend. Përshëndetje dhe mirë se vini këtu me lajme, duke u njoftuar edhe me zhvillimet e fundit nga vendi. Paralajmërohen masa kundër mjekëve që shpërndajnë, do të thotë, mendime personale dhe që ndikojnë për krijimin e atmosferës dyshuese për vaksinim. Oda e mjekëve të Maqedonisë i bën thirrje qytetarëve që të denoncojnë mjekët që shpërndajnë qëndrime që nuk janë të bazuara në fakte dhe shkencë. Oda e mjekëve thekson se çdo punonjës shëndetësor ka rol të rëndësishëm në krijimin e mendimit publik, qoftë pozitiv ose negativ. Oda e mjekëve të Maqedonisë i bën thirrje qytetarëve që të denoncojnë mjekët që shpërndajnë qëndrime dhe mendime personale që nuk janë të bazuara në fakte dhe shkencë, pasi sjellin dëm procesit të vaksinimit. Sa i përket vaksinimit, nga atje potencojnë se është zgjidhja më efikase për mbrojtje nga virusi dhe e njëjta ul shanset për infektim dhe komplikime nga sëmundja. Sa i përket qëndrimeve personale që i shpërndaj mjekët të cilët kanë për qëllim për hapjen e pseudoshkencës dhe të pavërtetave në lidhje me efektet e vaksinimit, efektin e respektimit të masave mbrojtëse dhe rrezikun e virusit, Oda e mjekëve në pajtim me kompetencat e saja mund të veproj pas çdo denoncimi të marrë dhe të vërtetoj faktet për çdo rast konkret në komunikime të gjitha palët e tanguara, institucionet kompetente, komisionet dhe shoqatat profesionale. Oda e mjekëve inkurajon që rastet e këtilla të raportohen në mënyrë që ato të trajtohen zyrtarisht në mënyrë ligjore. Çdo punonjës shëndetësor, siç theksohet në komunikat, ka rol të rëndësishëm në krijimin e mendimit publik dhe përmes shpërndarjes së qëndrimeve personale dhe mendimeve, ndikon në ndërtimin e qëndrimeve dhe mendimeve të tjerëve. Punonjësit shëndetësor duhet të shpërndajnë qëndrimet të cilat bazohen në fakte të bazuara nga shkenca dhe të përmbahen nga promovimi dhe shpërndarje spekulimeve dhe njohurive të pakonfirmuara. Gjithnjë veçanërisht në kushtet të pandemisë, është me rëndësi që profesionistët shëndetësor në aktivitetet e tyre të përmbahen në kodin etik, ligjin për mbrojtjen shëndetësore dhe mjekësinë e bazuar në fakte, duke u distancuar nga ndikimet politike apo ndikimet tjera. Siç thon Matej, Oda e mjekëve në kushtet të mungesës së protokolleve nacionale i bën thirrje institucioneve kompetente, komisioneve profesioniste dhe shoqatat e mjekëve të shpërndajnë opinion qëndrime profesionale për të gjitha çështjet e hapura dhe dilemat. Se si do mundeshin përfundimet e qytetarëve dhe qëndrimet e tyre të ndërtojnë fakte të sakta dhe jo dezinformata. Mungesa e qëndrimeve të këtilla, siç shtojnë, krijon hapësirë për interpretime të lira nga burime jo relevante, të cilat i sjellin dëme të mëdha procesit të vaksinimit dhe me të edhe përpjekjeve për t'i dhënë fund pandemisë. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se të rinjt janë më të prekurit në infektimet e valës së fundit. Ministria e Shëndetësisë gjithashtu u bën thirrje të gjithë të rinjve që të vaksinohen, pasi që shkalla më e ulët e imunizimit për fat të keq janë pikërisht ata, të rinjt të pavaksinuar. Në hospitalizimet e fundit dhe vdekjet e shkaktuara nga komplikimet e koronavirusit janë gjithnjë më shumë të rinjt, të cilët janë në rrezikun më të lartë në valën e 4 të pandemisë së shkaktuar nga mutacioni Delta i virusit. Kështu njoftoi Ministria e Shëndetësisë, e cila u bëri thirrje të rinjve të vaksinohen, pasi që shkalla më ulët e imunizimit për fat të keq janë pikërisht ata, me çka çon në rritjen e numrit të infektuarve. Niveli pamjaftueshëm i imunizimit, veçanërisht në popullatën e re, është arsyeja për rritjen e numrit të hospitalizuarve në të gjithë botën. Duke u mbështetur në imunitetin natyror dhe gjendjen e mirë shëndetësore, të rinjt refuzojnë apo prolongojnë imunizimin, duke u ekspozuar kështu ndaj një rreziku të dukshëm më të lartë të infeksionit. Dhe në këtë rast infeksioni gjithnjë më shpesh zhvillon simptoma dhe komplikime të rënda sepse nuk mbrohen siç duhet. Sipas të dhënave të fundit nga shoqata izraelite,
prej teknologjisë oksigjenimi membranës ekstrakorporale. Tregojnë se të gjitha pacientët e shtruar në spital janë 9-16 vjeç dhe nuk janë të vaksinuar. Teknologjia ECMO përdoret në Izrael në raste veçanërisht kritike të koronavirusit, që nga fillimi i pandemisë dhe në valen e tanishme të 4 të COVID-19, nga gjithse 31 persona të pavaksinuar të lidhur me aparatin ECMO, 5 vdiqën të gjithë në moshën 60 vjeç. Ndërkaq edhe në Evropë numri të shtruarve dhe të vdekurve është rritur tek të rinjt. Të personat e pavaksinuar. Në Angli pothuaj se 2/3 e vdekjeve të shkaktuara nga varianti Delta janë raportuar tek pacientët nën moshën 50 vjeç, të cilët nuk janë të vaksinuar. Të punësuari shëndetësor në të gjithë botën janë të njëzëshëm që përhapja masive varianti Delta dhe numri të madh të infektuarve mund të vihet nën kontroll, në qoftë se përqindja e popullsisë së vaksinuar rritet, në veçanti tek të rinjt, tek të cilët transmetimi i virusit është më i madh. Vazhdojmë me lajme tuti, autoritetet qeveritare kanë njoftuar se janë duke menduar për përgatitjen e një pakuje të re të ndihmave për subjekte që mund të preken nga masat aktuale qeveritare sa i përket parandalimit të COVID-19. Zëvendës Kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi deklaroi se edhe në të kaluarën janë treguar vigjilent dhe kanë ndjek situatën, ndërsa masat janë ndërmarrë pasi në të vërtet ka qenë e nevojshme. Qeveria është duke menduar nëse do të sjellë paku ekonomike për mbështetjen financiare të objekteve hotelierike. Kështu njoftoi zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi, i cili tha se janë duke ndjekë situatën me realizimin e masave të reja restriktive dhe siç tha, nëse paraqitet nevoja do të krijojnë paku ekonomike. Mendoj se për momentin jemi duke ndjekë nëse masat e ndërmarra kanë duke implikime financiare. Ne në të kaluarën kemi qenë vigilente, kemi ndjek situatën dhe kemi ndërmarrë masa nëse me të vërtet është ka qenë e nevojshme. Gjithsesi, masat janë të përkohshme, mendojnë se të gjithë jemi të vedishëm se ishim të patjetësueshme për t'i bërë. Nëse ka nevojë, gjithsesi do flasim me odat ekonomike, me afaristët dhe do shohim çfarë është mundësia momentale për të vendimin. I pyetur për vendimin e fundit të qeverisë dhe lehtësime që janë bërë për hotelierët, Bytyçi thotë se ky ka qenë rekomandimi i Komisionit për Sëmundje Infektive dhe se nuk din të thotë se cila është arsyeja epidemiologjike. Vendimi është sjellë në bazë të rekomandimeve të sjella nga Komisioni për Sëmundje Infektive. Ne i ndjekim udhëzimet dhe rekomandimet e tyre, pastaj i rishikojmë në shtabin e krizës, rishikohet në qeveri dhe si e tillë sillet si vendim. Sinqerisht nuk mund ta them se cila është arsyeja epidemiologjike përse është lejuar. Vlerësoj se një periudhë të caktuar duhet të kishte masa më restriktive, por tani më siguri e kemi arritur pikun dhe sipas tyre tani ajo duhet të shkojë poshtë. Një ditë më parë qeveria solli vendim me të cilin lejohet organizimi mbajtjes së ngjarjeve sportive me pjesëmarrje të publikut, ngjarje të kulturës, punë të restoranteve, kafene, bastore, koncerte, seminare, punëtori dhe ngjarje të tjera në hapësira të mbyllura me 30% të kapacitetit të hapësirës, ndërsa në hapësirë të hapur deri në 50% të kapacitetit, me respektimin e protokolleve dhe masave për mbrojtje nga COVID-19, me posedimin e certifikatës për marrjen e së paku të njerëz dozë të vaksinës ose certifikat që e ka kaluar sëmundjen jo më të vjetër se 45 ditë, duke llogaritur nga dita e shërimit. Në ndërkohë, Ministria e Arsimit i ka njoftuar universitetet se duhet që të koordinohen me Komisionin për Sëmundjen Gjitse dhe me Ministrinë e Shëndetësisë për mënyrën se si do të realizojnë mësimin. Ndërkohë, Ministria e Arsimit e bën të qartë se vendimi për të nisur mësimin me prezencë fizike varet prej situatës epidemiologjike, si dhe konstatimeve të Komisionit për Sëmundjen Gjitse. Universitetet e Republikës së Maqedonisë së Veriut duhet të koordinohen me Komisionin për Sëmundjen Gjitëse dhe me Ministrinë e Shëndetësisë për mënyrën se si të fillojnë studimet, online apo me prezencë fizike. Kështu njoftoi Ministri i Arsimit dhe Shkencës Milla Carovska, e cila u bëri thirrje të gjithë universiteteve që të drejtohen deri tek autoritetet shëndetësore, por modele që planifikojnë të e fillojnë vitin dhe së bashku të vendosin se si më tejve në bazë të cilave protokolle. Universitetet të cilat dëshirojnë të sillin vendim për fillimin e studimeve me cilin do skenar duhet të jenë në koordinim dhe konsultim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Komisionin për Sëmundjen Gjitëse para se të vendosin.
e pyetur se si do të vazhdohet mësimi. Në qoftë se numri nxënësve në përshkollat fillore dhe të mesme të i kalon 10%-shin e të infektuarve, numri një arsimit tha se varësisht prej situatës epidemiologjike dhe nëse Komisioni për Sëmundje ngjitës se konstaton rrezik, ashtu edhe do të ndryshohet modeli mësimit. Plani është i sjellur në qershor dhe në bazë të njëjtit procedojmë deri sot. Se si do të ndryshohet pasqyra epidemiologjike, ashtu edhe Komisioni për Sëmundje Ngjitëse do ta njoftojë ministrinë se është paraqitur rrezik. Në mënyrë plotësuese, ashtu si dhe vitin e kaluar, që 40% e nxënësve kanë zhvilluar mësime prezencë fizike në shkolla dhe nuk kishte asnjë rast të transmetimit të shpejtë të COVID-19, tregon që me respektimin e protokolleve mund të ndërpritet transmetimi i virusit. Carovska gjithashtu konsideron se në mënyrë të duhur i udhëheqin proceset dhe në nivel ditor ndjekin të gjitha rastet pozitive. Dërsa vitin i kaluar, Ministria e Arsimit dhe Shkencës nga të gjitha shkollat ka mbledhur të dhëna se sa mësim dhënës dhe nxënës me prezencë fizike ishin pozitiv, dhe sa mësues dhe nxënës që mësimin e kanë ndjekur online ishin pozitiv, në mënyrë që të kishin qasje në pasqyrën e gjendjes epidemiologjike. Shërbimet e inteligjencës nga administrata doganore parandaloi 48 persona me vendim izolimit të largoheshin nga vendi edhe atë përmes aeroporteve të Shkupit dhe Okrit me ndihmën e Inspektoratit Shtetëror Sanitar dhe Shëndetësor si dhe policisë kufitare. Departamenti i inteligjencës brenda sektorit për kontrollin dhe hetim në administratë doganore në bashkëpunim me oficerët doganor nga IG Aeroport SSHI, policia kufitore si dhe operatori i aeroportit TAV në periudhën nga maji 2021 e deri më sot ka regjistruar dhe ndaluar 48 persona që u përpoqën të largohen nga vendi përmes aeroportit të Shkupit. Dhe njëkohësisht ata janë të regjistruar në listën e sëmundjeve infektive si persona të infektuar me virusin COVID-19 me një vendim aktiv për izolim. Kështu thuhet nga dogana. Ky kontroll i udhëtarëve të regjistruar për trafikun ajror kryhet me vendim të qeverisë dhe vazhdon të kryhet në dy aeroportet, në Shkup dhe Okër, duke kaluar listat e udhëtarëve me listën e sëmundjeve infektive të cilëve u është dhënë një vendim për izolim të infeksionit me virus COVID-19. Të dhëna qeveritare tregojnë se 9.907 hektarë janë prekur nga zjarret që shpërthyen këtë muaj. Nga kjo shifër, 8.803 hektarë i përkasin zonave pujore, ose kanë përfunduar në pyje dhe janë ndjekur 442.074 metra kub mas druri. Ekzekutivi e ka ngarkuar ndërmarrjen publike pyjet ndërkombëtare të miratoj program për pyllëzim me plan aktivitetesh gjatë kësaj vjeshte. Qeveria ka shqyrtuar raportin e ndërmarrjes publike pyjet kombëtare për dëmet e shkaktuara nga zjarret deri më 15 gusht, në të cilin konkludohet se nga gjithsej 9.907 hektar të prekur nga zjarret, 8.803 hektar i përkasin zonave pyjore, ose kanë përfunduar në pyje dhe janë ndjekur 442.074 metra kub mas druri, njofton shërbimi për shtypi qeverisë. Ekzekutive ka ngarkuar ndërmarrjen publike pyjet kombëtare të miratoj program për pyllëzim me plan aktivitetesh gjatë kësaj vjeshte. Gjithashtu qeveria ngarkoi këtë ndërmarrje që të mbajë të gjithë sasinë e drurëve të djegur, si pasojë zjarreve dhe të njëjtën ta menaxhojë plotësisht. Ndërkaq, Ministria e Punëve të Brendshme dhe Policia Pyjore në Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Ekonomisë së Ujrave duhet të kryejnë kontrolle të intensifikuara për mbrojtje dhe parandalim të zjarreve të hapura. Siç ka informuar Shërbimi për Shtypi Qeverisë, në bazë të rekomandimeve të shtabit të menaxhimit me kriza, qeveria ka vendosur që ta heqë ndalesën e lëvizjes në përpyje dhe zona pyjore, e cila ishte në fuqi që nga 3 gushti, për shkak të numrit të madh të zjarreve që shpërthyen në shumë vende në atë kohë, por 5 ditë më parë për shkak të shirave që e përmirësuan situatën me zjarret, ndalesa u hoq pjesërisht. Sot është nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi mes Ministrisë së Drejtësisë të Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Aty është garantuar ndihmë juridike dhe lirim nga pagesa e taksave dhe shpenzimeve gjyqësore të qytetarëve. Ministri i Drejtësisë i Maqedonisë së Veriut Bojan Maričić tha se bashkëpunimi mes Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës do të vazhdojë me intensitet të njëjtë, posaçërisht në pjesën e drejtësisë, në këmbim të përvojave dhe përmirësimin në aderimin në BE, harmonizim më të lehtë të legjislacionit evropian. Ndërsa ministra e Drejtësisë së Kosovës Albulena Haxhiu deklaroi se janë duke pritur vendimet e gjykatave sa i përket rastit grupit të Kumanovës dhe rastit Mostra për mundësinë e ekstradimit dhe vuajtjes së dënimit në Kosovë.
sa i përket qytetarëve të Republikës së Kosovës, të cilët aktualisht janë duke vuajtur dënimin në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Tashmë ky rast është në gjykatën supreme, edhe si Kosovë, si shtet, si Ministri e Drejtësisë, presim që gjykata supreme të marrë vendimin raport me këtë çështje, pastaj të veprojmë në përputhje me kërkesat e qytetarëve të cilët janë duke vuajtur dënimin, por edhe në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Sa përket rastit Monstra, sipas informacioneve që un kam, rasti ende nuk është i formës prerë, pra rasti është duke u trajtuar në gjykatën e apelit, sapo të kemi vendimet e gjykatave, padyshim që do të bëjmë të ditur vendimet tona. Drejtori i Entit Shtetëror të Statistikave Apostol Simovski tha se janë të gatshëm që ta nisin regjistrimin e popullsisë, i cili është operacioni më i madh statistikor në vend. Ai ka njoftuar se janë duke vazhduar trajnimet për instruktorët rajonal, të cilët kryen funksion mbi kyçës të procesit. Edhe 10 ditë do të filloj operacioni më i madh statistikor. Drejtori i Entit Shtetëror të Statistikave Apostol Simovski thotë se janë të gatshëm për të nisur këtë aktivitet dhe tregon se në vazhdim janë trajnimet për instruktorët rajonal të cilët kryejnë funksion mbikëqyrës të procesit, ndërsa pas disa ditëve do të fillojnë edhe trajnimet e regjistruesve. Përndryshe sot përfundon konkursi për regjistruese dhe Simovski thotë se deri tani kanë aplikuar rreth 8000 persona. Enti Shtetëror i Statistikave është plotësisht i përgatitur për fillimin e operacionit më të madh dhe më të rëndësishëm statistikor, regjistrimin e popullsisë, anëvisrive dhe banesave. Mbeten edhe 10 ditë deri në fillimin e këtij operacioni, të gjitha aktivitetet kanë përfunduar plotësisht dhe ne jemi të përgatitur plotësisht për fillimin e këtij aktiviteti. Ndërkaq zëdhënësi i qeverisë Dushko Arsovski tregoi vendimin e qeverisë për angazhim të personave nga organet e administratës shtetërore për regjistrimin e popullsisë. Qeveria solli vendim me të cilën i detyron të gjitha ministrit dhe organet e administratës shtetërore të shqyrtojnë mundësi që për nevojët e regjistrimit të popullsisë të vendosin në dispozicion të Entit Shtetëror të Statistikës, të punësuarit të përkohshëm në këto institucione dhe të njëjtën uare komandojnë njësive të veqeverisës lokale dhe institucioneve në kompetencën e tyre. Simovski shpreson që mos të ketë nevojë për angazhimin e tyre, por nëse vjet deri tek angazhimi, ata persona do të jenë vetëm në dispozicion të Entit Shtetëror të Statistikave dhe do të paguhen vetëm për atë punë që do e kryejnë, si çdo pjesëtar tjetër në regjistrim. Drejtori Simovski kujtoi se ky nuk është veprim vullnetar, por i obligueshëm për çdo qytetar dhe për ta janë paraprak sanksione. Kryetaria aktuale Lidhjes së Odave Ekonomike e Maqedonisë Daniela Arsovska do të kandidojë si e pavarur për të marrë drejtimin e Bashkisë së Shkupit në zgjedhje lokale që do të mbahen më 17 tetor. Këtë ka bërë të ditur vetë ajo në profilin e saj në Facebook, ku kërkon ndihmën e qytetarëve që dëshirojnë ndryshim. Është koha për të vepruar ndryshe nga më parë dhe koha nuk po pret askënd. Po vjen fundi i agjendave politike dhe premtimeve të rreme. Kalkulimet politike, gënjeshtra dhe korrupsioni na privojnë vazhdimisht nga shanset për një jetë normale. Lojrat në prapaskenj kanë pushtuar qytetin dhe funksionimin e tij për një kohë të gjatë. Kështu ka shkruar Arsovska. Ajo gjithashtu thotë se është koha të zgjidhet në mes premtimeve boshe dhe të parealizuara ose personaliteteve të aftë dhe me vlera. Si një person i ndërtuar dhe një grua që me punë dhe përkushtim ka arritur sukses në sfidat personale dhe profesionale, ju bëj thirrje së bashku të përkushtohemi për Shkupin që të rritet në një metropol modern dhe europian. Kështu ka shkruar Arsovska. Rreth 780 shtetas të Afganistanit do të strehojnë në Maqedoninë e Veriut. Zëdhënësi i qeverisë Dushko Arsovski njoftoi se shumica prej tyre do të vendosen në periferi të Shkupit. Sipas të dhënave të fundit, sepse numrat kanë ndryshuar prej mbrëm, sipas kërkesave të organizatorëve ndërkombëtar, qeveria ka marrë përsipër për të kujdesur për 90 ditë për 780 shtetas të Afganistanit. Sa i përket hoteleve, kjo është përgjegjësi e organizatave ndërkombëtare pasi ata i mbulojnë shpenzimet. Ndërkohë shumica do të vendosen në periferi të Shkupit, kështu është shprehur Arsovski.
Kalemi lajmet nga rajoni. Autoritetet në Prishtin po bisedojnë me partneret për të parë se cilat janë alternativat më të mira për akomodimin e shtetasve afgan të cilat janë të rrezikuar nga talibanët. Kështu deklaroi të mërkurën ministri i punëve të brendshme Xhelal Sveçlla, i cili tha se Kosova ka kapacitete jashtëzakonisht të vogla për të marrë me situata të tilla të jashtëzakonshme. Megjithatë, Sveçlla nuk dha detaje se sa afgan do të vinë në Kosovë dhe kur pritet ardhja e tyre. Ne jemi në koordinim të vazhdueshëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përkatësisht me Departamentin Amerikan të Shtetit, si dhe me ambasaden amerikane këtu, dhe me përfaqësuesit e NATO-s në mënyrë që ata që e kemi deklaruar në vazhdimsi, si aleat dhe partner strategjik i kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-n. Jemi pjesë e leksimit të kësaj situate jashtëzakonisht të rëndë për shtetasit afgan, posaçërisht për një grup që njihet si grup i të rrezikuarve. Kështu është shprehur Sveçlla. Kalojmë në Shqipëri, ku kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka mbajtur sot fjalën për mbyllse të mandatit të dytë që të qeverisë. Rama deklaroi se qeveria e re kërkon një formacion të mirë qeveritar. Ai foli për të këtyre dy mandateve në gjithë fushat, si në kulturë, mbrojtje apo politikën e jashtme. Ndërsa nuk la pa përmendur edhe nismën për Ballkanin e hapur, duke thënë se nuk e shqetësojnë as pak polemikat dhe akuzat. Polemikat për Ballkanin e hapur dhe akuzat e hatashme ndaj kësaj qeverie dhe me personalisht, qoftë nga Prishtina dhe qoftë nga Tirana, nuk më shqetësojnë fare dhe nuk duhet na shqetësojnë as pak si forcë qeverisë në mandatin e tretë. Ka shumë tym dhe shumë zjarë të ndezur për qëllimet politikës ditës, por qeveria e re do të vazhdoj për para, edhe një të drejtim, pa humbur asnjë ditë vetme, ndërkohë që kam besim, se me qeverinë e Kosovës do të bëjmë plot punë të mira në interes të përbashkët, pavarësisht mos dakordësisë kolegëve në Kosovë me Ballkanin e hapur. Ekspertët e armëve të organizatës ndërkombëtare për mbrojtjen e të drejtave të njeriut Amnesty International kanë identifikuar armë të prodhimit serb në videot e publikuara nga grupet armatosura që veprojnë në Sahel, përfshirë edhe degën e grupit militant ISIS, i cili ka marrë përgjegjësim për qindra raste të vdekjeve të civilve. Pushkët e reja, disa prej modeleve më të reja që janë në dispozicion, përkojnë me regjistrime tregtare mbi shitjen që ka të bëjë Serbia në Burkina Faso, që tregon se armët janë shitur jo moti qeverisë, para se ato të binin në duart e grupeve të armatosura. Kështu pohon Amnesty International deri në vitin 2020, kur Serbia për herë të fundit ka lajmëruar transportimin e armëve në Burkina Faso. Dhuna mes grupeve të armatosura ishte në vazhdim e sipër. Traktati i Kombeve të Bashkuara për tregtinë e armëve ndaloi eksportin e armëve aty ku ekziston rreziku më i madh që ato të përdoren për të kryer ose lehtësuar gjenocidin, krimet kundër njerëzimit, krimet e luftës, si dhe shkeljet e rënda të drejtave të njeriut. Një numër i konsiderueshëm i kolonelëve izraelit hyn me forcë sot në kompleksin e xhamis Al-Aqsa në Kutsin Lindor të pushtuar sipas një agjencie palestineze. Departamenti i Vakëfit Islam në Kuts në një deklaratë tha se 166 kolonët në mbrojtjen e policisë izraelite hyn në kompleksin e xhamis. Zakonisht kolonët izraelit sulmojnë kompleksin çdo ditë në mëngjes dhe pasdite përmes portës Al-Mukhrabi në jug perëndim të xhamisë. Policia izraelite filloi lejimin e ndërhyrjeve të kolonëve në vitin 2003 pavarësisht dënimeve dhe reagimeve të përsëritura nga Departamenti i Vakëfit Islam. Xhamia Al-Aqsa është vendi i tretë më i shenjtë për botën muslimane. Përfundoj këtu këtë edicion të lajmeve, bashkë do takohemi në edicionin qendror. Miru pafshim.